është libri më i ri akademikut Pjetër Arbnori, titulluar Martirët, 10.300 ditë e net në burgjet komuniste. Miq, dashamirës dhe të tjerë njerëz simpatizantë të veprës së Arbnorit patën nderin që të kenë këtë libër me autografin e akademikut. Në libër është një pjesë nga jeta e tij e kaluar në burgjet e komunizmit, ku një vend të veçantë zën dhe figura të ndryshme të klerit katolik të kohës që u përsekutua nga regjimi. Sigurisht unë ja dedikoj edhe shokëve të mi, vajzëve të mi të burgosur që kanë qenë me mira dhe me të cilët kam ndarë kafshatën e gojës, kam pasur nim dhe kurajo, sikur se jam mënuar tu, jap edhe vetë nim dhe kurajo. Rita shte janë bërë 15 libra që kam botuar, por gjithnjë një vetën se nuk kam botuar sa duhet,